ja më një shifër shumë më ullët ditën e sotme e viktimave, në fakt edhe ditën e djeshme, krahasuar me javët e më parshme, numër shumë i ullët i të infektuarve të rinj, po shkohet drejt fundit të pandemisë në Itali, si është situata në syrin tuaj, që e shihni në mënyrë më profesionale? Është vërtet siç e thatë ju, numrat janë relativisht pozitiv, edhe pse sot kemi pasur më shumë se 190 të vdekur, pak më shumë se sa dje se ishin 172, po të infektuarit e ri janë vetëm 888 në të tërë Italinë. Ajo çfarë është pozitive është tashmë se numri i pacientëve që janë shëruar, që janë kanë dalë nga spitali dhe që e kanë kaluar Covidin është më i madh se sa numri i pacientëve që aktualisht janë pozitiv. Kjo është diçka që shkon në favor të shuarjes së epidemisë në Itali, të pandemisë në Itali. Kemi vetëm 78.000 persona aktiv nga 222.000 raste që kanë qenë në Itali. Ne këtë gjë e shikojmë edhe në spitalet ku punojmë, sepse po mundohemi të riorientojmë struktura spitalore dhe repartet në punën e mëparshme. Por, si që dinë, tashmë kanë kaluar 9 ditë nga mbyllja e lockdownit, në thënë nga hapja e Italisë në një farë mënyre, por shikojmë që numrat nuk po rriten në mënyrë këshu vertiginoze, nuk kemi rritje, kemi ullje. Sot, për shumë si që patë... Do duhet kalojnë më shumë se 2 javë në fakt për të kuptuar nëse hapja do sjell rikthim të virusit? Kjo është vërtet, se si që dini, ky virus ka këtë sjelljen atipike, si të mos në pacientët jo simptomatik, kështu që periudha e inkubimit është pak më e gjatë në disa raste, kështu që mund të shfaqet edhe më vonë. Ajo që është faktike, që është pozitive, është se numri i pacientëve dhe të të rinjve që infektohen nuk kanë nevojë për terapi intensive. Kjo nuk është diçka shkencore, është thjesht një marrje një numri, një shifre, duke pasur parasysh këtë gjë mund të arrim besojmë, por nuk kemi akoma prova nga ana shkencore që virusi mund të jetë, si thua, ndryshuar dhe të jetë zbutur, sepse është karakteristike dhe viruseve të rinj që dalin në një terren, siç e dini njerëzit, ne jemi serbatori, jemi rezervuari për virusin dhe jemi ajo vegla ku ai ripërtërihet. Kështu që ai mundohet edhe ai vetë që të adaptohet me njerëzin, kuptimin që mos t'i bëjmë dëmtime letale. Kjo do të ishte diçka pozitive. Si që tha dhe sot nga drejtuesit kryesor të OBSHE-s, besohet se edhe pse kjo është një luftë që tashmë në disa vende pothuajse po shkojnë drejt një pozitiviteti, duhet të bashkëtohen dhe virusi besohet se mund të rri gjatë në jetët tona dhe mund bëhet diçka si një virus endemik. Sepse po të kemi parasysh të gjithë viruset e rinj që janë shfaqur në... Po që do të thot më pak i rrezikshëm? Ajo është shpresa që virusi bëhet më pak i rrezikshëm, kjo është një nga shpresat, tjetra është terapitë më specifike dhe e fundit që do ishte më kryesorja është vaksina. Terapia specifike, siç e kuptoni vetë, është terapi që bëhet për pacientët që marrin COVID, që janë infektuar nga COVID, kurse vaksina do duhet për ato pacientë që nuk i kanë hasur COVID-in. Këto janë ato linjat që tërë bota shkencore tashmë është i drejtuar, ku që velat janë në njëjtin drejtim për të arritur që të situash ta mbysim këtë virus, edhe pse siç e dim, duhet të bashkëtojmë dhe kjo do të jetë ajo çka do shkojmë të mujtë verë, sepse po të është ajo frika e valës dytë, siç e dini. Në valën e dytë e tërë kjo ideja dhe hipoteza e valës dytë bazohet nga rastet që kemi pasur në të shkuarën, që i vetmi rast kaq i madh është siç e dim tashmë që është diçka në dominin e publikut, është ajo influenca gripi spanjoll që pati një valë të dytë, duke bazuar nga këto raste pavarësisht se si thua situata dhe bota ka qenë ndryshe në ato vite respektivisht me kohët tona. Ne kemi një ndërthurje më të madhe që ka që bëri që pandemia të përhapte më shpet, po kemi edhe ndërthurje, kemi edhe një teknologji më të avancuar dhe sistem
kontrollimi dhe mjekësi si thua më të mirë se sa 100 vite më parë. Po që më sa duket pavarësisht për parimit shumë të madh të këtyre viteve me këtë virus pa as vështirësi, qoftë për medikamentin, qoftë për vaksinën, po, qoftë për të identifikuar tamam se çfarë është. Ndërkohë, Troci, dua të të pyes diçka sepse ka një debat shumë të madh për faktin se kur realisht ka filluar të qarkullojë ky virus. Kuptohet pjesa e politikës për Shtetet e Bashkuara apo për vendet e mëdha që akuzojnë Kinën se e fsheu, nuk dua të merrem me këtë, por Franca pranon se ka filluar që në dhjetor dhe ka konstatuar rastin e parë. Ka shumë dyshime në Shqipëri që po, minimalisht në janar ka qenë duke qarkulluar, po në Itali, kanë filluar të bëjnë këtë lloj verifikimesh? Atëre, në qofë se du të bëjmë, si të thuash, po të ketë një kuriozitet nga ana shkencore, nga ana semantike, nuk është mund të edhe virusi që të ketë qarkulluar më parë, por nuk është se ka një ndryshim, ose nuk është dhe në ndryshonte pikpamjen si tuash globale të virusi, sepse në atë kohë asë një vënd nuk do të mbyllte vëndin më parë, është vërtet që du të mërshin masa më përpara. Kjo pandemija e gjeti paka shumë, si tuash komplet, si anën politike, si anën mjekësore në tërë vendet, edhe vendet e zhvilluar pak si të përgjumura, pak si të papërgatitura, këtë është diçka reale, nuk mund ta mohojmë. Po kjo thjesht nëse do të bëjmë diçka nga ana semantike, nëse do ta dimë ka qenë virusi më parë, virusi besohet siç e dini, si të dim tashmë që rasti i parë është deklaruar me 31 janar, 31 vjetor, dhe Kina e ka thënë këtë me datë 7 janar. Mendohet se ditët e para mund të ketë kanë pas pak presione për mos tregimin e menjëhershëm, se ajo që mund t'ju them është se në fillim kur doli ky virus nuk u dinte akoma se virusi mund të transmetohet nga njeriu te njeriu, nuk u dinte rruga e transmetimit. Kështu që diskutohet në ato paditësi, gabime janë bërë, ato do të faktohen, po tani kjo është relativisht pak e rëndësishme nga ana shkencore, është më shumë nga ana politike dhe nga ana ekuilibrit ekonomik botëror dhe politik botëror. Troci, po i kushtohet rëndësi shumë e madhe testit serologjik për të parë kontaktin me virusin në popullat. Çfarë ndodh në Itali dhe në gjykimin tuaj është shumë i rëndësishëm të bëhet, pra në rast se do të bëhet në mënyrë masive, mund të kuptojmë saktësisht se cila është situata reale e popullatës? Kjo është vërtet, kjo është diçka e rëndësishme dhe duhet të jetë rëndësishme edhe për si thuhet për hapjen. Ato tre T-t e famshme që vijnë në anglisht, që janë testing, tracing edhe treating, që do thotë të bësh testime, t'i gjurmosh dhe t'i trajtosh pacientët. Këto janë ato tre të kryesore, po t'i marim nga anglisha, që duhet të ndjekin komplet sistemet shëndetësore politike në përbot, që janë të rëndësishme, plus vetë izolimit, si që dim tashmë dhe distancimi social, në rastet, vetë izolimin në rastet pozitive dhe distancimi social në punë, në hapje. Sero prevalenca që përmëndet është rëndësishme, sepse është rëndësishme për të parë se çfarë penetrimi ka pas në shoqëri, në shtet, në vendet, sidomos në vendet ku ka pas endemit të madh dhe virusi, në mënyrë tjetër që ta dim se kush janë ato pacientët që mund të mos kenë probleme, ato që ajo e famshme të mas pjesë 80% që nuk ke shenja klinike ose shpreh shenja klinike shumë të ulta, kjo do të ishte rëndësishme edhe për të drejtuar politikat shëndetësore më pas, për të kuptuar se kush janë ato zona që mund të jenë më zonat të rrezikshme për të pasur, se nëse kemi një popullat ku prevalenca është 0%, do të thotë që ajo popullat është naive dhe është shumë rrezikuar nga një importim i virusit dhe mund të bëhet qendër e vatrave, qendër e re, vatra e re. Kështu që këto do jenë ato pikat e rëndësishme tani e tutje në kontrollin e pandemisë. Siç e tham, siç e dim, është pak e vështirë, ajo u bë shumë e bushme, ajo fjala e hapit që të famshëm hapi imunit, po deri tani në këtë moment nuk është se ka pasur një Troci, edhe një pyetje të fundit, me qënë se Italia pak nga pak
po hapet, po, po fillon jetën, ato kufizimet normale, të cilat nuk e di se sa do mund të zgjasen, se natyra njerëzore vetë është rebele dhe nuk i zbaton me përpikmëri gjitha rregullat, gjitha masat, ndoshta përveç gjermanëve, se ata duket se e kanë genat pjesën e rregullit për ta zbatuar. Çfarë mbetet e kufizuar ose konsiderohet e rrezikshme në Itali për kthim të infeksionit nga aktivitetet e hapura? Çfarë po mbetet më, çfarë gjykoni ju që mbetet më problematike? Sepse këtu tani vazhdon ka një debat shumë të madh për baret, për restorante, dhe di që në Itali një nga dyshimet e mëdha ishin filxhanët e kafes për hapjen e virusit. Vërtet. Atëre, si që dim edhe në planin që u paraqit në Italia, ato aktivitetet e fundi që do të hapen janë aktivitetet arti dhe sportit, dhe më thënë ku ka një grumbullim shumë të madh njerëzish. Ato se diskutohet që është pika e fundit. Shumë vende pune por i hapen, me ato regullat dhe masa që duhet marrë çdo vend pune, çdo punëdhënës dhe çdo shoqëri që jep punë, si në spital, si në fabrika më të vogla. Restorantet besohet dhe si është edhe ajo pjesa e kurës së njeriu që është shumë e rëndësishme, sepse siç e dim parrukerët janë të mbyllur dhe kjo jep është problematike si nga ana ekonomike, po si nga ana e kurimit personave. Kjo mendohet se do të hapet nga fillimi, si thua, ose nga java tjetër ose nga fillimi i qershorit, sepse edhe këtu në Itali ka debate ndërmjet krajinës dhe pushtetit qendror. Disa krajine që janë më të virtytshme, si të themi, duan të hapin përpara, disa të tjera nuk duan të hapin. Nuk është akoma e mundur që ti nga një krajinë shkosh në krajinë tjetër. Kjo është akoma e bllokuar për momentin dhe besohet që kjo do të jetë nga fillimi i qershorit. Si që tha ministri i Boça, që mund të hapet të kalimi në një krajin tjetër, në një region tjetër nga fillimi qershorit, mund të lejohet nga java tjetër frekuentimi i miqve në përshpitë e miqve, mund të lejohet shkuare në shtëpitë e dyta, se deri tani është e bllokuar, nuk mund shkosh në shtëpinë që ken mal ose në det. Kjo do të jetë, sido që tjetë, do të jetë një lirim për personat që kanë, si që dini, në zonët urbane kapacitetit dhe si përfaqe shumë e vogël, krahasim në zonët më rurale. Tani do të shikojmë, numrat për momentin janë pozitiv, unë jam edhe unë optimist, e shofat e gotën gjysë plot. Shpresoj që kjo trend pozitiv të vazhdoj kështu, do të rifitojmë pak më shumë liri, me ato kufizimet që tashmë i dim ne janë bërë pjesë e jona ato mënyra e sjelljes, ajo rëja e transmetimit, rëtoja është në shifra 0.5, si thua është në 1 në Itali, dhe kjo është diçka pozitive deri në këtë moment. Shikojmë se do shkoj trendi. Po shikojmë se këto vendet tjera po bëhet syri ciklonit, siç është Brazili, siç është Amerika akoma, që po kthehen në vatra më të rëndësishme se sa Europa. Po, me shifra shumë më të mëdha, e vërtet. Me shifra shumë më të mëdha, ne shpresojmë që ta kemi kaluar atë valën dhe të rikthehemi pak nga pak në jetën tonë. Të shpresojmë.